Pas aludimeve se janë ndarë, Sara sqaron një herë mirë marrëdhënien në PM. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania, tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike Shqip. Çifti Sara Berisha dhe DJ PM u kthyen në një nga historitë më të pëlqyera të publikut shqiptar, për shkak të dashurisë që lindi mes tyre gjatë Big Brother VIP. Edhe pas përfundimit të garës dhe daljes së dy ish konkurrentëve nga programi, Sara dhe PM e vazhduan lidhjen e tyre, gjë që na e komunikuan ndërmjet fotove dhe videove të vazhdueshme që publikonin me njëri tjetrin. Mirpo së fundmi, teksa postimi i daljeve të tyre së bashku u bë më i rrallë, njerëzit filluan të aludonin se mes tyre gjërat kishin përfunduar. Kështu e ftuar në emisionin e mëngjesit Wake Up, Sara ka reaguar për herë të parë duke thënë se janë më pak aktiv në rrjetet sociale, sepse duan që të shijojnë lidhjen e tyre në privatësi. Ajo u shpreh se edhe pse e di që ndjekësit duan ta shikojnë me PM, ata nuk postojnë shumë me njëri tjetrin. Jemi më pak aktiv në Instagram, nuk postojmë shumë bashkë. Ne kemi menduar që duam të jemi pak më privat, duam ta shijojmë kështu. E kuptoj që ndjekësit duan të na shohin sa më shumë bashkë. Nuk e kisha imagjinuar që mund të kishim këtë lloj dashamirësie nga publiku. Mua më pëlqen kjo gjë, më pëlqen mbështetja që më japin. Falenderojmë për mbështetjen Money Music Entertainment, kompania audiofilmike më profesionale në vend. Dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.